Titujt kryesor të gazetave e Enjte 11 Dhjetor 2014, Gazeta Panorama, vendimi I plot, legalizimet, qeveria miraton tarifat e reja, qeveria vendos tarif 8.000 lekë për legalizimin e çdo kati pa leje, lame shtesat që nuk legalizohen pse ndaluam hipotekimin. Zbardhen negociatat e PS me Ramën për bojkotin e PD-s, shtyen punimet e kuvendit, raportuesi I Parlamentit Evropian për Shqipërinë kërkon ligj për dekriminalizimin e parlamentit. Qeveria u jep dëmshpërblimin edhe Lubonjës, Velës dhe Zhitit, ishte për ndjekurit 953 emrat e rinj që marrin këstin e tretë. Sot festa, ditëlindja e PD-s nuk ka ftesa për përfaqësuesit e PS-s dhe LSI-s. Lushnjë seks me 13 vjeçaren kapen 2 djemë në flagrancë. Kritikat e OSBE-s, korrupsioni, Rama jo gjuhet I shtrigash, por reformë në administrat. Opinion, a ka zhvejkizëm në politikën shqiptare, historiku dhe loja me ilustracionin. Sinanaj, police, prokuror të korruptuar manipuluan provat. Gazeta Shekulli, tarifat e reja për legalizimet, qeveria ndryshon faturat për shërbimet, por edhe taksën e ndikimit në infrastrukturë. Shtrëngohet pagesa për çdo kat kur ndërtimet pa leje kanë qëllime sociale-ekonomike. PD rikthehet në kuvend, Berisha incident me Ramën, negociatat në Bruksel, bisedimet në Parlamentin Evropian me Ramën dhe Bashën rezultojnë pozitive, aleatët e PD-s konfirmojnë pjesëmarrjen në seancën e fundit të sesionit parlamentar. Ish kryeministri braktis takimin e OSBE-s. Lame pezullohen legalizimet për 350 objekte, dyfishim të tapive vit pas viti. Antikorrupsioni, Rama premton aksion edhe ndaj vjedhësve të ujit. Rilindja e arkitekturës së Blert. Stomatologjia 204 konkurruesit që do të hyjnë në provimin e shtetit. Kësti I tretë për 953 ishte dënuarit politik që janë gjallë. Bukuroshe Sinanaj, mos u hidhni xhinset u bëj çanta. Seks me 13 vjeçaren arrestohen 2 të rinj. Studentët e mjekësisë akuza për korrupsion me provimin e anglishtes. Gazeta Shqiptare. Ndërtimet pa leje, dyfishohen tarifat e legalizimit, vendimi I ri, bizneset do të paguajnë 8.000 lekë çdo kat ndërtimi. Zbardhet vendimi I qeverisë, rritet tarifa e shërbimit për dyqanet dhe shtëpitë e dyta. Artan Lame 14.000 ndërtime të bllokuara në Kamës. Viron Bezhani, kur I mati thirrri me pseudonime ata ikën, 10 deputet të PD-s I kërkuan Nafis Bezhanit dosjen e Berishës. Nexhmi Hoxha po të më jepnin medalje do t'u ktheja mbrapsht, çlirimi nuk ka marrë dekorat. Edi Rama pas energjisë bëjmë aksion edhe për ujin. Agroncane 2 vjet burg për ngacmim dhe ushtrim ndikimi. PD sot festa e 24 vjetorit, asnjë I ftuar nga PS dhe LSI, Basha prezanton drejt lirisë. Berisha ikën nga pritja e OSBE-s, Edi Rama dhunues I madh. Arben Derhemi shembja e teatrit kombëtar, më parë gjeni godin tjetër. Dëmshpërblehen fëmijët e Mehmet Çeut, Beqir Balluku dhe Petrit Dumes. Post 8 Dhjetor, shumë pikë pyetje pak shpresë. Lezhë 1500 emra që përfituan pronat, cilat dosje kanë probleme. Shqiptarja.com, KQZ, PS dhe LSI mbyllin bojkotin, 7 muaj para zgjedhjeve lokale, Ilirian Muo jep dorëheqje nga hipoteka, kurse Denar Biba është larguar më parë nga Komisioni I Prokurimeve, të dy do të rikthehen në vendet e tyre në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Politika, në Shqipëri tani është një art, piktor dhe performer, Edi Rama është kryeministri I qeverisë së Tiranës, ka transformuar kryeqytetin dhe hapi për publikun bunkerin e diktatorit Hoxha. Përse duhet reformuar sistemi I drejtësisë? 2014 kaloi apo na kaloi? Legalizimet ja pagesa për shtesat dhe ndërtimet, oketa bojkoti I PD-s, produkti llogarive të njëshit. Pendilala nga servisi I telefonave sot një inxhinier in. Berisha përplaset me Ramën braktis aktivitetin e OSBE-s. Listë e plot të përndjekurit janë 953 emrat e tjerë që marrin këstin e tretë. Gazeta Shqip, marrveshja me 5 pika që kthen opozitën në parlament, të majtët dhe të djathtët e Parlamentit Evropian hartojnë dokumentin, pritet okej I Bashës për negociatorët. Shtëpitë e dyta dhe bizneset caktojnë tarifat e legalizimit, historinë në nën tokë, politik në mbi tokë, në pallatin e brigadave për librin apo për mbretin. Qeveria jep shifra OSBE kërkon dëshkim të zyrtarëve të lartë, si zëvendësohen mandatet e djegura. Qeveria hap front të ri aksion për ujin, nuk paguajnë dritat 100 policë në prag të shkarkimit. Shefat e komisariateve në nënhetim për dhunë, te bregu I lumit në Tiranë me peshkatarët e hekurishteve. Manchester City dhe Schalke sigurojnë 2 biletat e fundit. Gazeta Mapo, ja ligji që kthen PD-n në kuvend, e kaluara kriminale e deputetëve do të publikohet. Kisha ortodokse shqiptare paguan mësuesit grek në Shqipëri. Të përndjekurit kësti I parë edhe për Lubonjën, Zhitin, Merdanin, Velon dhe Trebeshinën. Protesta pritja OSBE-s, Berisha bojkoton fjalën e Ramës. Urdhri I Ramës fshes në administrat për ata që s'paguajnë energjinë. Kukullat e Dhjetorit, miti I oligarkëve rus të bësh shtet të varfër. Legalizimet, qeveria çel fondit 256 milion lekë për ishpronarët. Zbardhen tarifat e legalizimit për biznesin dhe banesat e dyta. Lame, shtëpit pa leje që prishen për investimeve do të kompensohen. Rishfeti 45.000 lekë, prokuroria 5 vjet burg gjyqtarit Pojanaku.
Afër dhe larg një romancier është i verbër karshi librave të tij. Gazeta Dites, teatri i maskarejve. 5 aktet e një maskarade, një president pa shtyllë kurrizore, një kryetar bashkie majmun i hishëm, kalp dhe i dëmshëm, një skot analistësh batakçinj, një qeveri që zbulon bunker lufte të cilat i ka gjithë bota, dhe kulmi ceremonia pompoze e një libri të rëndomt për një mbret që rrëmbeu arkën e Thesarit dhe braktisi vendin përballë tyre një popull që turfullon. Kësti i tretë për 953 të përndjekur vele lubonja e Enjte. Kushtetuta që nuk bën të mos shkelet, skema e re llogaritjes së kontributeve, ndryshimet në kurrikulën e teksteve mësimore. Korç 380 dosje të tira pronash për fituesit. Gazeta Tema, kryeministri Rama pas energjisë radha e atyre që nuk paguajnë ujin. Incident mes Berishës dhe Ramës tek aktiviteti i OSBE-s, deklarim online për bilancet e bizneseve. Kësti për ishte përndjekurit përfitojnë për herë të parë Max Velo, Sherif Merdani, Lubonja, Visargjiti e Trebeshina. Cia sa ajo pikë doganore false në Shqipëri për operacionet antiterroriste. Editorial nga Merobaze, dekriminalizimi ordiner dhe ai politik i kuvendit. Po t'isha unë Isa Mustafa, mirë se erdhët të dashur Mehmet. Të gjitha bizneset dhe lidhjet e dyshimta të Isa Mustafës. Antena brenda familjes, Kunati raporton live takimin e Lulit me Merkelin. Shehi thyen bojkotin të Enjte në kuvend edhe me Diu Pro. Koha jon, Edi Rama, arrestime dhe prap arrestime. Rama meta dhe date në pritjen e OSBE-s për ditën e të drejtave të njerëzit. Korrupsioni ky përbindësh i eshtur që ha çdo qeveri, përse 2015 do të na befasoj. Shej dhe Mediu gati të thyen bojkotin e PD-s, institucionet ku do të shtohen punonjësit gjatë vitit 2015, Artan Lajmet 300.000 objekte informale presin legalizimin, i-Team, dokumentari më i vlerësuar për të drejtat e njerëzit shfaqet në Tiranë, kreu i AKU Afrim Baka e kemi rritur standardet ushqimore. Zëri i popullit, Rama do të bëjmë shtetin modern të shqiptarëve, operacioni i energjisë me mbështetje 85 deri 90% të publikut, aksionet ndaj vjedhjes së ujit. Rilinja demokratike, BE, PPE, CDU mbështetje Bashës, cënimi i demokracisë i papranueshëm, të burgosur në kontenjer. Berisha braktis fjalën e Ramës në takimin e OSBE-s për të drejtat e njerëzit. Tirana Observer, ishte përndjekurit emrat e të dënuarve VIP që dëm shpërblehen. Legalizimet, kush nuk bën vetë deklarim për 10 ditë do t'i shëmbet Shtypia. Incident në pritjen e OSBE-s, Berisha largohet gjatë fjalës së Ramës, Rama paralajmëron pas energjisë aksion kundër debitorëve të ujit. Kërkoi seks me të miturën për një vend pune, dënohet me 2 vite burg Agroncane. Gazeta 55, preteksti i energjisë si pastrim masiv, mori fjalën Edi Rama, kryedhënuesi i të drejtave të njerëzit. Basha, inkriminimi i politikës, standardi i papranueshëm për BE-n. Deklarata Gens Polo, nuk themi në parlament sa kohë nuk plotësohen kërkesat tona. Integrimi, intervista. Petrit Vasili, opozita ka përgjegjësi për reformat, bojkoti nuk ndihmon askënd, mandati i deputetit nuk është personal, por është një detyrim ndaj zgjedhësve. Ilir Meta, Petër Siarto, shkëmbimet tona tregtare duhet të intensifikohen. OSBE pranë Shqipërisë në luftën kundër korrupsionit nga Florian Raunik. BE ndërmjetës mes Edi Ramës dhe Lulzim Bashës për rikthimin e opozitës në parlament. Konferenca e AKU-s, ministri Panariti së shpejti sistem për sigurinë ushqimore është prioriteti ynë. Gazeta Sot. Nis verifikimi i 7 pasaportave të Lulzim Bashës, Taoland Balla, kreu i Shtypi shërben klanit të Fazlliçit, Kunatit, Argitës dhe Vjerrit. Rama ndryshon ligjin e medaljeve pas nderimit të kolaboracionistëve nga Bujar Nishani, fund pazareve me titujt e nderit në presidencë. Meta një javë kohë Bashës për të shpëtuar mandatet, shtyen punimet e kuvendit deri në 24 dhjetor, Dashej deklaron thyrjen e bojkotit. Pas raportit të CIA, PS kërkon hetimin e shish për vrasje, zhduke personazh dhe përgjime në fokus dosja Remzi Hoxhës. Ministrat raportojnë për korrupsionin dhe reformat, qindra kallëzime penale, asnjë zyrtar i lartë në burg. Julian Sinana i akuza prokurorisë, po mbuloni krimin e organizuar, nuk kisha granata kur u arrestova. Rinis shlyerja e borxhit ndaj biznesit, vendimi pas miratimit të FMN-s dhe raportit paraprak të auditimit nga Ernst & Young. 14.000 shtëpi në Kamës dhe Bathore nuk legalizohen, plan për ngritjen e pallateve shumëkatëshe. Fshes në administrat nisin kontrollet në ushtri dhe arsim për debitorët e OSHE, largim automatik nga puna, lista në duart e ministrave. Gazeta Standard, legalizimet, kush përjashtohet nga aplikimi, si do të veprohet me objektet që preken nga planet urbanistike. Lista me emrat janë 953 ish të përndjekurit politik që përfitojnë këstin e tretë. Debati i bojkotit, BE ndërmjetës mes Ramës dhe Bashës, mundësi për rikthimin e opozitës në kuvend. Pritja OSBE-s, Rama flet për të drejtat e njerëzit, Berisha largohet, nuk mund të dëgjojë dhunuesin. Raporti i Senatit Amerikan zbardhen torturat e CIA-s kundër terroristëve, rasti i pikës doganore të rreme në Shqipëri. Gazeta Telegraf, dogana që është kthyer në tmerr të biznesmenëve. Ju tregoj takimin e 11 dhjetorit 1990 me Ramizin. Shena si Rama, debati me Alin dhe si u përjetuan fjalët e mia se duam pluralizëm politik.
kush i caktoi studentët pra paskenat dhe pse munguan Berisha e Kadareja. OSBE bashkon mazhorancën me opozitën në ditën ndërkombëtare të drejtave të njerëzit. Rilindja vulos tapit për 83.000 ndërtime sipas ligjit Berisha që e quajti antikushtetues. Skema e shfrytëzimit hidroenergjetik mbi Drin dhe pse u ndërprem punimet në bushat dhe banjë. Gazetave e Sportit, dopingu, tjetër peshngritës shqiptar rezulton pozitiv, federata se tregon emrin. City pushton Romën, Garcia si jemi ende gati për të luajtur në këto nivele, Pellegrini nuk ndalemi lehtë, tani dua revansh në kampionat. Magani kritika lojtarëve mos e pasoni fajin, Partizani, Shabani, tani jemi ne ekipi për të mundur, Tirana Skënderbeu kur dueli ndize nga tifozët. Vllaznia e skuadra e madhe kundër ekipeve të vogla. Dushku nuk e falim Teutën, duam fitore. Mersini Dinamo meriton respekt por e thyejm. Barcelona leksion PSG-s, Chelsea bën poker në shtëpi. Katalanasit fitojnë fal golave të Mesit, Neymar dhe Suarez. Blut e Mourinhos nuk ndalen në Stamford. Gjermanët Bayerni se fal CSKA-n fiton edhe me adoleshentët. Të kuq Liverpool në krizë, merkato e gabuar, Rodgers drejt largimit. Inter luan me rezervat jashtë shanset e shqiptarëve. Panorama Sport, tronditet peshngritja, Pulaku del me doping, kaos total, federata në fillim e mohoi lajmin më pas heshti. Shtangisti që u shpall kampion Evropë nuk e di nëse kam dalë pozitiv ose jo. Festa e Partizanit, zbardhen fotot e harbimit në pub. Starova, ja si po rikthehet Partizani, 500.000 euro për titullin. Olimpi i Kosovës, tur në Itali e Zvicër për sponsor e lojtar. Napoli shënjestron Berishën për Portën. Samit Bardhe Blu, Magani fal ekipin, ndalet Korabi, Erzeni bën presion. Champions, Nasrin Deron City, Roma mbetet jashtë, Interi me adoleshentët ndaj Karabakut.